Procedura që do të realizojmë sot, quhet ablacioni total endovenos me laser, është metodë e re e trajtimit të venave varikoze pa shpime. E gjithë procedura realizohet me disa kanila, katetera, të cilat kanë efekt jashtëzakonisht të mirë estetik, pra praktikisht nuk lëjnë shenja prej intervenimit. Laseri që përdorim është laseri ma modern në treg, është laseri gjeneratës së tretë, me gjatësi valore 90-40. Përparësia e tij është që pacienti shumë shpejt e merr veten. Praktikisht pacienti hyn në sallë operacionit në këmbët e tij, bëhet operacion, mas operacionit del në këmbët e tij përsëri në shtrat, rinë disa minuta ose një orë maksimum në spital dhe mandej shkon në shtëpi. E gjithë procedura realizohet në anestezion lokal, është jashtëzakonisht e sigurt për pacientin, nuk ka dhimbje dhe udhëheqet në kontrollin e ultrazanit. Kontrolla me ultrazan na jep mundësi me ditë saktësisht ku jemi, në të njëjtën kohë me vlerësu edhe suksesin e trajtimit që po e bëjmë. Përparësia procedurës është që pacienti po ashtu mban një kohë shumë të shkurtë çorapa elastike, të cilët përpara kanë qenë problem i madh i bashkëpunimit me pacientët të cilët kanë pas probleme me mbajt, dhe po ashtu nuk ka nevojë për ndonjë terapi më të gjatë. Pacientat shumë shpejt kthehen në normale. Praktikisht nëse pacienti i bëhet operacion sot, veç nesër mund të u kthy në detyrat e rregullta të punës që i ka pas edhe më përpara.